Ministri i Drejtësisë depozitoi kallëzim penal në Prokurorinë e Tiranës mbi mungesën e dokumentacionit lidhur me inspektimet për tre gjyqtarë. Në një deklaratë për shtyp, ministria sqaron se mungojnë dosjet që datojnë në mars dhe prill të vitit 2013 dhe në janar të 2012-s, ku ndodhen kërkesat për vlerësimin e fillimit të procedimit disiplinor ndaj gjyqtarës së gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës, gjyqtarës së gjykatës së rrethit gjyqësor Korçë M, si dhe gjyqtarës së Lezhës me inicialet PA. Nga ana e strukturave të Ministrisë së Drejtësisë, në vijim të trajtimit të këtyre materialeve, janë kryer veprimet përkatëse si njoftimi i gjyqtarëve, analiza e observacioneve të dërguara prej tyre dhe në përfundim materialet janë dërguar për vlerësim ish-ministrit të Drejtësisë nëpërmjet tre memove për secilin nga gjyqtarët. Nga verifikimi në protokollin e Ministrisë së Drejtësisë rezulton e depozituar një nga dy kopjet e secilës memo drejtuar ish-ministrit të Drejtësisë. Por, kopja materialit e dërguar për vlerësim ish-ministrit të Drejtësisë nuk gjendet në protokoll dhe kjo ka penguar vazhdimin e ecurisë së këtyre procedimeve për shkak të kalimit të afatit ligjor. Ligji parashikon se fillimi i procedimit mund të bëhet jo më vonë se një vit nga data e konstatimit të shkeljes.